tani do të flasim për gjëra shumë interesante që lidhen pikërisht me inteligjencën artificiale. Jo më kot ne e përmendëm që patjetër është kryefjalë. E kemi parë së fundmi edhe një CEO në rolin në drejtimin e një kompanie që është prodhuar nga inteligjenca artificiale. A po na e merr vendin e punës kjo inteligjenca artificiale? A mund ta zëvendësoj njeriu dhe ta bëj punën edhe më mirë? Kto janë pyetjet që ne do të shtrojmë dhe do t'i diskutojmë me Erman Mertenika, inxhinier biomjekësor, që e kemi në një lidhje Skype në këto momente dhe unë dua ta përshëndes më një herë. Mirëmëngjes Erman. Mirëmëngjes. Përshëndetje dhe ju faleminderit për ftesën. Është kënaqësi më së madhe të jem pranë jush në Skype në Skam TV. Dua që të futemi me njëherë në brendësi të temës, kemi parë gjitha këto zhvillime të ndryshme që kanë ndodhur, sa po na i riskon inteligjencë artificiale e vëndet e punës? Si e gjukon së pari deklaratën që Elon Musk i bëri kryeministrit britanik Rishi Sunak, që shumë shpejt të gjitha punët që tash më bëhen nga njeriu nuk do të ekzistojnë më, sepse lehtësisht do t'i bëj inteligjencë artificiale. Atëherë, duke patur parasysh që ne kemi parë që inteligjenca artificiale, do më thënë, me hapa shumë shpejt, po na çudit realisht. Mirë, okej, të gjithë personat apo qytetarët e cilët nuk kanë profesion teknologjisë, po dhe ne që jemi më shumë të involvuar në këtë pjesë, është të puna saj kapës në gjezit, që sa herë qohëmi me atë hiperaktivitet, dalë informacionin gjithë një më të reja. A që më tepër, pikërisht pra kur kemi të bëjmë me Elon Musk, që Elon Musk është pionier i teknologjisë, që për këto 2-3 vjet, do më thënë, ka përvaluar, ka krijuar. Domethënë, si mund ta themi, është ka hecur në ata shumë shpejt dhe kuptohet pikërisht pra një shprehje shumë interesante Elon Musk, ka qenë pikërisht pra që në vitin 2050 bota do okupohet, do zaptohet nga humanoidët, nga robotët. Siç duket nga fjalën për ato robotët Tesla që po nxjerr së fundmi që akoma nuk kanë dalur pikërisht pra, por që janë në faza eksperimentale. Ashtë që dhimë pikërisht pra inteligenca artificiale, se çfarë është inteligenca artificiale, ne kemi përmendur dhe më përpara, në detaj, por inteligjenca artificiale po e dominon inteligjencën natyrale, cilën ne, sepse zhvillimi i teknologjisë është një koncept mjaft beneficiar, edhe cilës pra kjo, siç e kemi përmendur, rrit produktivitetin, precizioni është shumë i lartë, shpejtësia e procesimit është shumë e lartë dhe po e zëvendëson njeriu gradualisht, madje ka filluar me kohë që ta zëvendësoj. Në rastin për shembull e përpara se të kalojmë pikërisht pra sepse tek CEO-t, sepse CEO është një gjë e thjeshtë për këta, por këto kanë krijuar dhe konceptin e qeverisë robotëve, do të thënë the humanoid government. Që do thotë që mbase nesër pas nesër mund të kemi pikërisht pra dhe një qeveri robotësh, mjaft e çuditshme. Pra mund drejtohemi nga robotët ne të marrim vendimet më të rëndësishme. Unë mendoj që inteligjenca artificiale po e bën këtë për pikërisht pra mund ta dominojnë ato vende ku koeficienti korrupsionit është lart. Që do të thotë, nëse pikërisht pra, pa themi pikërisht pra se këto janë si në trajt fantastikos shkencor, por janë bërë realitet. Elon Musk, përderisa krijoi së fundmi atë çipin Neuralink, i cili implementohet në trurin e njeriu, dikur ne shikoshën për filma fantastikos shkencore. Ajo u realizua, u bë, se para pak muaj, të më thënë. Dhe tashmë, krijimi një CEO humanoid, unë mendoj që është më stresif të të bërë. Sepse çfarë do të thotë pikërisht për një CEO humanoid? Do thotë pikërisht pra tjetë një sistem robotik bionik, që është identik me njerion, që është krijuar, dhe më pas pikërisht pra duke bërë një krahasim me ChatGPT-n, mund t'i vendoset një gjuhë programimi, që mund t'jetë një gjuhë programimi e gjerë dhe i gjatë, ku ti mund t'a pyesë humanoidin dhe robotin dhe ai mund t'jetë shumë interaktiv me ty, në sensin që pikërisht mund të kthejë përgjigje mjaft të shpejtë edhe ashtu siç duhet. Pra krijimi i këtyre robotëve pikërisht pra humanoid me këtë gjuhë programimi, unë mendoj që është madje këto e kishin zgjerrë edhe si prop që mund të nxjerrin shumë shpejt në këtë koncept. Sepse inteligjenca artificiale ka bërë çuditërat e fundit përpara se të nxjerrë se on kanë zgjerrë dhe programuesi të robotik ose programuesi të humanoid që edhe unë gjatë kulumtimeve e kanë parë, domethënë pak më parë, që një robot apo një sistemi humanoid i jepi e pikërisht për ndërtuar një website, apo një aplikacion, apo një software, apo ndër për pak kohë. Ndërkohë që për të krijuar një software, informaticienët kërkojnë disa muaj ose pak vite. Pra imagjino dhe më thëmë ku po shkojnë. Këto. Unë mendoj që koncepti CEOs në trajtën e një njeriu bionik ose humanoid, unë si teknologjisë e mbështes këtë jetë. Sepse unë gjithmonë
e kam përmendur më parë, jam gjithmonë suportiv edhe dashamirës ndaj Elon Musk. Pse jam dashamir? Sepse është një person që për pak kohë ka nxjerrur konceptet e tij, që nga makina Tesla, që nga SpaceX, që i dërgoi pikërisht në atëherë, që nga sistemi i fundit zhvillimi në bioteknologji apo në bioinxhinieri. Që ka të bëjë me ato çifte që implementohet në cerebral, në trurin e njeriu. Dhe unë mendoj që kjo çështja e CEO-s është mëse e gatshme për të dalë në treg, domethënë. Ajo që unë mendoj që së shpejti mund të arrihet, është të implementohet kjo mikrosidia në trurin e njeriu për të ruajtur memorin e të gjithë, domethënë të gjithë njeriu, domethënë të gjithë neve. Siç u bë çipi që implementohet në trurin e njeriu, sa jo, mos jetë edhe memoria që është realizueshme, që mund të realizohet, domethënë që mund të aplikohet së shpejti. Ju do pyesni pse mund të krijohet kjo memori për ruajtur të gjithë informacionin që kur kemi lindur e derisa të vdesim, domethënë për çast, për çështje investigimi etj. Varet nga pastaj nga aspekte ndryshme që kërkohen. Tani le të kthehemi pak pikërisht pra te ajo që tham se o robotik. Siç e dim pikërisht pra në një korporat, po flasim nëpër korporata, ka disa pika, ose më saktë ka disa, si mund të themi, klauzola gjatë cilës duhet të respektohen që produktiviteti dhe feedbacku të jetë i mirë. Shpeshherë pikërisht pra këto për të evituar apo për të anuar këto krijimin e planeve, ose për saktë, ose si mund të themi ndryshe që dikush mund të jetë afër apo dikush mund të jetë se siç e dim sa më afër se ose kemi aq më gjerë. Dhe sa më lartë ti jemi aq më riskoz të jemi, për të evituar pikërisht pra këtë burokraci e tjera, të kryosh një CEO për një kompani, apo një korporatë, me ndoj që është më një. Pa, a mund të bëj punën më mirë se sa një CEO humane, një CEO e kryuar një inteligjenca artificiale, Erman, se kjo është pyetja më rëndësishme që shtrohet? Kjo është një pyetje shumë e bukur që ke bërë Viola dhe unë pikërisht pra faktikisht do të them këtë që inteligjenca artificiale asnjë nuk mund funksionojë vetë. Pra që do të thotë vërtet po na dominon sepse produktiviteti është shumë i lartë në korporata të mëdha. Para shumë vitesh kishte një staf të madh punojësish që kemi thënë dhe feedbacku mujor ishte i ulët. Ndërsa sot vite që po jetojmë në korporata të mëdha prodhuese kemi krah robotik, dhe sisteme inteligjente robotike që kryen produktivitetin masiv mujor me një staf shumë të ullët punojshme, që kemi thënë janë overqualified ose well-trained people, ndërsa të kryosh një CEO, humanoid ose bionik që të funksionoj vetëm, unë mendoj që nuk është të bëtur, ose është nonsense. Gjithmonë është, si themi, një lidhje midis CEO-s ose një interaktivitet bipolari, thamon, midis një CEO njerëzor dhe një sistemi robotik. E thënë shqip, një alternim midis inteligjencës naturale që jemi ne dhe inteligjencës artificiale. Sepse inteligjenca artificiale vetë nuk punoj nëse nuk mund të punojë nëse ne nuk mund të japim nëse inteligjenca naturale që jemi ne. Për momentin Erman. Instruksione inteligjenca artificiale. Për momentin duket sikur është kështu, por për moment, skenari i servirur dhe skenari i projektuar për të ardhmen nuk është ky. Skenari i projektuar dhe dyshimet që ekzistojnë jo vetëm nga Elon Musk, i cili i ka shpresë shqetësimet e tij për sa i përket një dominimi nga inteligjenca artificiale, por edhe ekspertë të tjerë të fushës nuk flasin për këtë aspekt, pra që ti vendos një robot ose një kompjuter që e menaxhon ti. Flasin për një kompjuter ose një robot i cili vendos në mënyrë të pavarur dhe zgjedh në mënyrë të pavarur dhe ka potencialin të mendojë më shpejt, më mirë, të jetë më efikas dhe praktikisht nëse japim rolin e CEO-s, Kjo mund ta bëj. Sepse një sistem robotik, që se mund të bëj këto gjëra, atëherë s'ka nevojë fare për ne. Jesh komandën dhe e don. Por punët ose strategjia apo kompleksiteti një CEO shumë i madh. Sepse një CEO ka shumë responsabilitet dhe domethënë përgjegjësi. Kështë çështja domethënë është mund të organizohet, duhet të gjej filozofinë për të organizuar gjithë korporatën.
Po flasim për kooperantat më dhaja. Një kompjuter mund t'i japësh qindra mira alternativa, Armand, mund t'i japësh qindra mira skenare, mund t'i implementosh jo qindra mira, po mbase mund t'i implementosh miliona skenare, dhe nëse ai ka aftësinë të mësojë nga këto skenare dhe dalë në konkluzione, atëherë praktikisht ai ka një procesor shumë të avantazhuar dhe të avancuar se sa procesori që kemi ne, që praktikisht kemi një tru. Jam shumë dakord me ty, me ju. Por pyetja ime ndaj teje është. Nëse CEO karakterizohet nga ajo që ne i themi emocioni, logjika natyrale, a mundet realisht një inteligjencë artificiale? Unë suportoj inteligjencë artificiale, patjetër që po. Dhe Elon Musk. Patjetër që mundet. Por nuk kemi të bëjmë, domethënë, kemi të bëjmë me këtë që kemi një ndërthurje me inteligjencën natyrale dhe artificiale. Inteligjenca artificiale roboti i bën çdo gjë. Është pa mundur mos bëj asgjë, domethënë, është sistem robotik dhe siç e thate dhe ju, procesimi është shumë i shpejtë, jam shumë dakord. Sepse dihet ajo. Por ideja dhe koncepti është kjo që në mes të kësaj, domethënë, logjike duhet të jetë edhe emocioni. Duhet të jetë pikërisht pra edhe se mund të jemi një loj, ose më saktë, dhe inteligjenca natyrale. Armand, ne sigurisht nuk jemi të avancuar mjaftueshëm sa për të... Po. Le të themi, për shembull, në rast të një moderatori shumë të thjeshtë. Nëse do kemi një moderator televizion, në televizion humanoid, ose avatar, dhe do kemi një moderator shumë të mirë, njëri, kush mund të ngjalli më shumë emocion gjatë dhënies një live? Ja ta them. Një moderator robotik? Ta them. Realisht e suportoj. Ja ta them unë. Mund të ngjall sipas logjikës, sepse ne nuk jemi të avancuar, unë Viola ose shumica e njerëzve nuk është se jemi të avancuar të dim se si praktikisht do të funksionojë ajo gjë. Ne dim rezultatin e asaj gjë. Ne dim që ekziston një mekanizëm i cili ka fuqinë e të menduarit 10 fish, 100 fish, apo 1000 fish krahasim me mua, apo Violën, apo kush do tjetër moderator. Absolutisht. Është një procesor që mund të mendoj 100 herë ose 1000 herë më shpejt se ne, dhe që është në gjendje të grumbulloj informacion që nuk e harron kur. Dhe nëse ti vendos algoritmat e dura dhe ti mëson ati se si të veproj në mënyrë të pavarur dhe të kryoj skenare të reja, kombinimet pa fundme nga këto informacione që ka, atëra automatikisht ai procesor do të jetë shumë interesant dhe automatikisht ai procesor do di se çfarë shkakton emocion dhe të qeshura tek njerëzit dhe do të mund të kalkulojë të tilla batuta apo thënie apo fjalë, saqë ne nuk i afrohemi dot. Megjithatë un jam plotësisht dakord Armand që një batutë e thënë nga Rudi do krijonte më shumë emocion se sa një. Imagjinoni që sa ai kompjuteri merr batutat e Rudit, batutat e Albanos, batutat e tjetrit dhe i bashkon. Tani un jam dakord me ju, sepse siç faktikisht e kam thënë më përpara, un jam suportiv dhe inteligjencë artificiale dhe një sistem robotik apo bionik në televizion është fantastike. Ka shikueshmëri. Por, unë duhet shkoj pikërisht pra tek Rudi që u përmend më parë, që duhet i ka vetëm diçka një klauzol që përmendi, që sistemi robotik mund të shkaktojë emocion. Është kjo do mundet apo jo, se këtë duam të dim. Është pa mundur, sepse jo, nuk mund ta bëjmë. Në çështjen e emocionit nuk mund ta bëj. Kjo është vetëm dhuratë e natyrës nda inteligjencës naturale. Armand, nuk duhet krahasojmë emocionin e kompjuterit me emocionin që shkakton tek ne. Ne nuk themi që kompjuteri ka emocion, ne themi që kompjuteri shkakton emocion tek ne. Dhe këtë mund ta prodhoj, sepse e di kush shkakton emocion kur ti nxjerr një avatar ose një sistem robotik që në një moment caktuar, domethënë mund të miksoj informacione dhe mund të bëj dhe batuta, për shumë. Se nëse një sistem robotik do japi lajme dhe jetë mjaft stabil, dhe jetë i automatizuar dhe i programuar. Shtyp butonin edhe vazhdo. Por në aspektin e CEO-s, le të rikthehemi praktik këtë pjesë. Nëse kemi të bëjmë për shumë me korporatat më dha, ndërkombëtare, janë çdo shtet. Një CEO nuk mund të jetë stabil, një CEO natural, një njeri, pra një person.
mund të lëvizë nga një shtet në një shtet tjetër, por për çështje të ndryshme etj. Dhe pikërisht pra në këto filialet e këtij, mund të jenë pikërisht pra këto bionikët ose humanoidët, të cilët pikërisht pra mund të bëjnë 70-80% të procesit EOS, të cilët vetë nga stafi menaxhues mund t'i jepem pikërisht pra ose mund t'i programohen sistemi robotik se çfarë mund të bëj. Sepse një person që është CEO nuk mund të jetë në çdo filial mundove në çdo shtet. Sigurisht. Pra në çdo shtet mund të instalohen sistemi humanoide, siç e përmendët ju, sistemi humanoide pikërisht pra që janë virtual CEO dhe ato mund të bëjnë funksionin në mënyrë të automatizuar, por njëkohësisht u mundoj që edhe CEO mund të jetë në remote, domethënë remote connected me këto sisteme robotike. Sepse nëse sisteme robotike do bëjnë rolin e CEO-s pa u menaxhuar, atëherë pikërisht pra këtu mund ta dalë jashtë kontrollit. Situata. Ka qenë pikërisht pra tamam si ato filmat fantastiko shkencor, si ai robot se tjerë etj. Që robotët kryenin funksionin, por nëse kishin një problem elektronik apo një programim apo një corruption në apo një error në sistemin e programimit, atëherë ka doni në faza tjera që nuk merrin komandën. Erman, një pyetje të fundit. Robotët në një pyetje të fundit e t'i përmendim pak shpejt. Cilat janë disa nga profesionet më të riskuara, të cilat shumë shpejt mundet që të kalojnë dhe të bëhen nga inteligjenca artificiale? Atë e rrath parë, po kthejmë kë unë njëherë, profesion im gati ka filluar të zëvëndësohet. Në mënyrë, do më thënë masive, jo në Shqipëri, por në vëndet ku teknologjia e zhvilluar humanoide, ose më sakt, bioteknologjia e zhvilluar. Një zhvillim biomjekësor, tashmë po del jashtë tregut, do më thënë. Është si puna asaj që tashmë po e bëjnë sistemet kirurgjikale robotike. Ta vinë që robotic system, që bën kirurgji precise, për një kohë të shkurtër, por rehabilitimi i pacientit është shumë i lartë, dhe dëmtimi, ose më saktë, edhe si që përmëndëm, siguria është maksimale. Pra që do thotë ka ndalur. Kemi sisteme tjera robotike të cilët e kryin diagnostikën edhe kirurgjinë shumë shpejt. Një tjetër pikërisht pra që unë mendoj që mund tjetër riskos, është moderatorët. Oke, edhe ne ishe njemi të rezikuar të popa tjetër. Pas me janë dhe moderatorët. Përse, se që ti mund vendosësht, mund të instalosh një avatar, mund të instalosh një hologram. Êshtë bërë, është provuar, pa tjetër. Êshtë projekcion. Êshtë tjetër. Dhe më së fund, një sistem robotik humanoid, ose bionik, të japi lajme. Një tjetër që profesion që unë mund mendoj që mund të... është profesion ekonomisti. Që do sot, ekonomisti ose një financier, që do sot gjatë gjithë kohës, a i bëm të njëtë një, në përjashtim të ndë një gjë i më të avdetuar. Një sistem robotik i programuar masivisht mirë për të kryer funksionet në financë, mund të bëjë shumë. Një spoke person, i jep, dhe pra një spoke person, i jep i kërish pra një instruksion të saktuar qëfar do lezoje, qëfar do japin publik, dhe e bënë mësë mirë, apo ja. Ata robota janë që tani ata dhe. Një kryeministër robot dhe ishte perfekt. E di pëse dhe ishte perfekt. Po, në thuaj. A i të e bënë të punën mësë mirë. Mësë mirë i të e bënë të punën, dhe mund me ndoj që do ndjesha më mirë me një kryeministër robot. Varet kush e programon. Se është edhe kjo më vedet për të punë. Kjo shumë e drejtë, Ruti, kjo shumë e drejtë, po shtë dhije që sistemet robotike nuk programohen, po sistemet robotike programohen në Silicon Valley, pra në pjedestalet e teknologjisë, ku mendoj që nuk mund të ketë pa pas tërti i gjatë programimit, që mund të transmitoj këtë i gjatë... A të nuk e dim? Që mendoj një kryeministër, që ishte perfekt. Okej, do ta mendojmë. Të falenderojmë shumë për informacion e dhënë. Mendoj që s'ka ko të mendojmë, duhet të aplikojmë të pjesë shumë shpejt. E po, duhet të hapim kutit pasaj, se kemi problem në plan zgjedhor, është tjetër më apet. Okej, të falenderojmë. Okej, shkojmë për kryeministër robot, të falenderojmë Ermand.